Përshëndetje shikues të nderuar, me emisionin ton dhe të juaj tashmë Provita, i cili kësaj radhe po realizohet në teren më sakt, në Struk, ku edhe si vjet, Shoqata e Mjekëve Shqiptar të Maqedonisë po realizon takimin vet profesional të 23 me radhë. Është ky një takim profesional me pjesëmarrje ndërkombëtare dhe ku trajtohen tema të ndryshme, duke filluar nga ato të cilat edhe vet organizata botërore e shëndetësisë i shënon gjatë vitit. Por për detajet se kush krejt merr pjesë në këtë takim, si po rrjedh ky takim dhe sa është rëndësia e këtij takimi për mjekët, ne do të futemi brenda aty ku po mbahen ligjëratat dhe ku janë pjesa dërmuese e mjekëve për të marrë intervista dhe kështu më përsa afërmi për të ju njoftuar me krejt çfarë po ndodh këtu në Struk gjatë kësaj fundjave. Dhe si që tham shikues të nderuar, emisionin e sontëm do e filloj me intervistën me kryetarin e Shoqatës së Mjekëve Shqiptar të Maqedonisë, profesor doktor Nevzat Elezin, nga i cili do mësojmë se cili është roli këtij takimi profesional të mjekëve, kush krejt ishte pjesëmarrës, cilat tema u trajtuan dhe më pas normal do vijojnë edhe intervistat e radhës. Doktor Elezi, tashmë 23 vjet rresht organizon Shoqata e Mjekëve Shqiptar takim profesional me pjesëmarrje ndërkombëtare, mund të them. Si do e kishit komentuar këtë dhe çfarë si vjet pat risi, ka ndonjë ndryshim apo jo? Dhe a do vazhdoni edhe më të tjenë këtë mënyrë të organizoni të mblidhni kolegët juaj nga vendet të ndryshme? Po tani, kur bëhet diçka tradit, traditat nuk duhet prishur. Dhe shpresojmë se edhe Shoqata e Mjekëve Shqiptar të Maqedonisë do vazhdojnë me këtë organizim, që rrav kush në Maqedoni nga shoqatat jo qeveritare të i thosh, ose shoqatat e mjekëve që i kanë këto jubileje, pra Shoqata e Mjekëve Shqiptar i ka të 23-tat të radhës dhe pa ndërprerje, që është shumë me rëndësi dhe që ka një karakter ndërkombëtar në kuptimin e saj, për arsye se kemi nga shumë vise, nga Shqipëri, Kosovë, Malci, Preshev, Serbi, nga Kroacia kemi përfaqësues, kështu që me këtë të drejtën i thonë se është një nga takimet profesionale ndërkombëtare. Temat janë ata të cilët zakonisht ne ndjekim edhe temat e organizatës botënore të shëndetësisë. Mirë po, kësaj radhe temë të parë të këtij simpoziumi të me 7 prill të vitit të këtij viti, domethënë me mbledhjen e mbajtur me rastin e ditës së shëndetësisë, kryesia e solli vendimin që tema e parë të jetë tema kardiologjike, parasysh se me të vërtetë nëse marrim një incidencë dhe prevalencë të këtyre smundjeve, do të thonë, janë në një hap përpara, do të thonë, të numrit të paraqitjeve të smundjeve të tilla. Mirë po, dhe kemi pas mjaft tema të paraqitura nga kolegët tanë dhe jo rastisht, do të thonë, simpoziumin e parë dhe sesionin e parë të këtij simpoziumi e patëm nga temat kardiologjike. Nuk i hikim asaj që i kemi për borç organizatën botënore të shëndetësisë, ata e kanë temën si vjet shëndet në çdo vend, çdo kujt dhe çdo herë. Të njëjtën, domethënë, ne kemi pas temë të ditë dhe në këtë aspekt kemi pas domethënë edhe mysafir të ftuar dhe organizata të ndryshme të na tregojnë neve si mjekëve çka është merret dhe çka ndërmerret domethënë për përparimin ose për përparimin e shëndetit, por edhe për të drejtat e mjekëve në këtë rast. A mund tani ju të na komentoni këto të dhëna të cilat ata ose sugjerimet të cilat ata u a prezentuan gjatë ligjëratave, nga se s'do mend se s'mund mbrimin gjitha ligjëratat, apo jo si gazetar të ndjekim. Po nga jo që u mbaj, dhe më thënë, sesionet e pare, ditë dhe e tretë, sot para ditë, dhe më thënë, kemi vërejtë se njaf ka probleme. Nga jo që ne, dhe më thënë, ngeli edhe nga mendimi kolegëve se dalë nga dalë me aparatura po plëcuam kushtet në për spitalet e ndryshme në Maqedoni, mirë pa akoma nuk e tërkrajnë, dhe me thënë, avansimin e dytyrive të mjekve, që ka mungon, dhe me thënë, edukata e mjekve që të përcilin edhe një risit që ndodhin në ata. U përmend, dhe me thënë, rezonanza magnetike, ku në mungoshin, dhe me thënë, kuadra për lezimin e magnetik rezonansës, dhe me thënë, radiolog, u përmendën edhe kardiologjia invazive, ku na mungojnë, domethënë, akoma
ekipe ku jenë të sëngarkuar ekipe të cilët punojnë konkretisht në specialin klinik të Tetovës, dhe më thënë ka pak mjek të cilët meren me kardiologjin invazive, kështu që dhe më thënë krahas asaj që bëhen, dhe më thënë investimet në aparaturë duhet të ndjekën, dhe më thënë që edhe mjekët me kohë të avancohen dhe të kenë dioni që të mund të vënë në funksion aparaturat të reja. Kjo është një nga konkluzionet që deri sot ata. Është e fakt se çdo kush nuk mund ta marrë shërbime shëndetësore. Kemi vende akoma ne që asnjë kam nuk ka. Vende nuk ka, ti thua shumë, nuk ka vende, nuk është problem i gjatë. Mirë, po është të ngarkuar mjekët tam me numrin e të masës të pacientëve, janë të ngarkuar ginekologët tam, janë të ngarkuar pediatrat tam. Të gjithë ta, dhe më thënë, e bëjnë që mërenda 24 ove të kjenë 50 dhe 60 kontrolës në ordinansat e tire. Jo vetëm tek mjekët tam, jo tek pediatrat tam, por edhe në terciare, në ambulantët e terciare së arinë, dhe më thënë, në njerë kontrola dherin 50 pacient në ditë, që është enorme për të bëjnë një shërbim cilësor. Edhe s'mund tjetë atë qilësore, më vërmenja... Për të bëjnë një shërbim cilësor. Pra, edhe kjo është ajo se dalë ka dalë maqonia e vërenë edhe mungesën edhe kuadrive njëksore. Sa do me thëmë këto kërkesat të cilat pastaj ju do i mirat, do i shënoni, do i kërkoni në institucionet kompetente, do meren parasysh, doktor, se me gjithatë jeni një shoqatë në numër kogja e madhe, apo jo? Bi 1.000 sa mjek jeni bërë, ma po thuaj se 2.000 nëse nuk gaboj. Antarët e shoqatës së mjekëve shqiptarë të Maqedonisë gjendën Kamos. Janë edhe në komisionin e formuar për sjelljen e ligjit për shëndetësi, ligjit për shëndetësi. Jemi përfaqësuar në Odën e Mjekëve, jemi të përfaqësuar edhe në organet si qënë ata të shërbimeve tjera mjekësore. Pra, antarët e shoqatës janë Kamos të futur me merit, më thënë të përzjedhur dhe si pas asaj të cilën e kanë, më thënë, arritje shkencore, janë të vendosur në vendet ku duhur. Dhe zëri i shoqatës tani më edhe në për organe shtetënore është duke ndëgjuar. Dhe me plot të drejtë mund të them se disa propozime që kanë ardhur, domethënë deri te ligji për mbrojtje shëndetësore, nga vetë shoqata janë marrë parasysh, domethënë dhe dalgadal domethënë futen edhe në shoqatat e ligjit për mbrojtje shëndetësore, por të njëjtën domethënë kemi edhe në organe të tjera. Përveç ligjëratave domethënë të cilat i mbajtën mjekët nga Maqedonia, këtu patëm ligjërata edhe nga mjek prej Kosovës, Shqipërisë e vendeve të tjera. Këtë në kontekst sa po bashkëpunoni në fakt, apo ndoshta gjithçka ngel vetëm në prezantimin e ligjëratave të tyre para kolegëve? A keni ndonjë bashkëpunim konkret ose thënë më saktë si realizoni gjithë këtë dhe sa ndihmojeni njëri me tjetrin në rast nevoje? Kur jemi tek numri kolegëve ose te pjesëmarrja e kolegëve, megjithatë nuk është numër i vogël, nëse nuk gaboj mbi 700. Persona kanë qenë pjesëmarrës dhe janë pjesëmarrës në këtë takim. Për këtë... Dhe kryesisht janë mjek, apo jo? Kur ka... Po, gjithësisht se janë mjek. A do të thotë kjo se i keni ftuar veç e veç, apo si është kjo? Gjdo her ju pyës, gjdo vit ju pyës një gjithë të këtidhë, se thamë, jeni mbi 1.100 mjek shqiptarë këtu në vend, por... Ne nuk i ftëm asë një. Në më thëmë, ftesa bëhet, ma të nëse... Duhet të analizojmë vefaqen. Duhet të i përcjellin me emisionet e juja, të cilët e ju në mbështet një fuqishëm, dhe ju faliminderojmë për zemërsisht, dhe me thënë, dhe gjithmonë në abonit të një orë, dhe me thënë, këtë datë, e kemi tradicionalisht datën, nuk e ndrojmë fundi mujtë të orë, dhe me thënë, jave fundi mujtë të orë, dhe kolegët dalë ka dalë, dhe me thënë, nga 23 vite, e kemë suar këtë tërën dhe da. Mon gëzon fakti, me prezencës që shofë këta dy ditë në hotel Dream të rive, doktorve të ri, në zonë faktit të cilët do t'jene admiria jo në jo. Do t'a vazhdojmë traditën që ne va këmi mbija. Rego, doktor, eventualisht ndo një problem nëse hasët gjatë organizimit, se me gjitha të bëhet për një fjalë, për një takim, du me thënë, profesional të rëndësishëm, me shumë pjesëmarës, me mjaftë angazhime gjatë organizimit e kështu me ra. Unë kapacitetin e drimit e kuptoj, ndoshta nuk ka dhe apsir atë shumë për t'i ullë gjithë në një sofrë që thonë ata,
ndër dhe jenë të ndarë edhe në darkën së lundet jenë të ndarë në disa la në majtas gjatës që thonë ato, po gjithashtu ndoshtë dukush dhe të ngjile dhe në kam, por do të ditë se jenë qëllim mirë për arsye se jenë nuk mund të thonë kujt mos hajni në darkë. Prandaj edhe një në këtë kuptim, do të thënë, kanë ardhur shumë njerëz, kanë ardhur shumë koleg që të vendosen në Hotel Dreaming këtu, por nuk ka pas dhoma të lira, për arsye se besoni para 6 muaj janë rezervuar të gjitha dhomat dhe jo vetëm në Dream, do të thënë, por edhe hotelet përreth Dreamit këtu. Prandaj në këtë kuptim duhet na kuptojnë njerëzit se nëse dikush don në mënyrë individuale, do të thënë, pa një sponsorim të shtëpive farmaceutike, duhet me kod bëjnë penetrimin dhe qoftë nëpërmjet shoqatës, qoftë nëpërmjet direkt në hotelet ngjese, për arsye se kanë kohë e dinë nga 7 prilli deri në tetor e dinë se ku do të mbahet, cila tema do të jenë dhe në çfarë mënyrë do të organizohen. Prandaj kanë kohë, domethënë afër sa i vjen 6 të organizojnë dhe të vendosen. Për arsye se ne nuk marrim përgjegjësi për vendosjen e tyre. Do të thënë, kjo është ajo që mund të jetë si mangësi të shoqatës se kapaciteti është i ulët i hotelit. Profesor, faleminderit që ndatë kohë, e di se jeni ngarkuar me shumë punë, me shumë takime dhe besoj se doni të jeni pjesë e çdo ligjërate. Kështu që kësaj radhe kaq, faleminderit që ndatë kohë dhe që na mundsuat edhe neve të na realizojmë këtë emision të provitës këtu bashkë me ju dhe si zakonisht jemi bërë si pjesë e pandare e shoqatës. Gjithmonë do të jeni të mirështuar, do gjithmonë së bashku bëjmë promovimin e shëndetit. Faleminderit, ne do vazhdojmë me intervistat e radhës. Faleminderit. Ishte ky kryetari i shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë, profesor doktor Nevzat Elezi, ndërsa ne shikues të nderuar do të vazhdojmë me intervistat e radhës, pra qëndroni me emisionin Provita për të parë se si u realizua ky takim profesional i 23 me radhë këtu në Struk. Mesin e mjekëve, takuam edhe zëvendës ministrin e shëndetësisë, zotin Asim Musa, me cilin do të flasim pakës më gjërësisht rreth vlerësimit të këti takimi, shikuar nga këndvështrimi ti, dhe qëfar si zëvendës ministri shëndetësisë do të ndikmoj mjekët shqiptar, po pse jo edhe mjekët në përgjithësi, për avansimin dhe realizimin e kërkesave dhe të drejtave të tyre, si që tonë vetë mjekët. Zotin Musa, është era e parë si zëvendës ministër që po merr një pjesë në takimin profesional të mjekëve shqiptar, i cili është më tash e 23-ti me radhë. Si do e kishit vlerësuar fillimisht? Çfarë do të thotë kjo për ju? Nga se para se gjithash keni qenë edhe jeni mjek, urolog, ish drejtor në institucione shëndetësore kështu me radhë dhe tani zëvendës ministër. I dini gjitha problemet, i dini kërkesat e tyre dhe sa në fakt ju të jeni i gatshëm të ndihmoni s'paku në ato segmente që për ta janë kyçe. Përshëndes të gjithë të pranishmit në këtë simpozium. Unë kam qenë regullisht pjesë marës në cilësinë e profesionistit, në nësi doktor. Kësa radhe jam në cilësinë e zëvendës ministrit. Sigurisht që është knaci të marësh pjesë në kësi takimesh, ku bëhet prezentimi i të arriturave gjatë veprimtarisë për diqme të cilët mjekët i realizojnë në punën e tyre. Në këto takime për post prezentimit të rezultateve bëhet edhe këmbimi i informatave, bëhet edhe këmbimi i informatave të cilet janë absorbuar në takimet të ndryshme, si kurse ky në vendet të ndryshme dhe në simpoziume ndërkombëtare. Ashtu që duke aplikuar, duke prezentuar këto, japim mundësin që të gjithë mjekët të ofrojnë shërbimet e tyre, të përmirësojnë shërbimet që i bëjnë gjatë punës të tyre të përdiqme në për vendin ku ato punojnë. Në mënyrë që pacientët të marrin shërbime më kualitative dhe më bashkëkohore. Natyrisht, kjo është një simpozium shkencor dhe profesional dhe
shumë pak ose nuk do të merret me probleme politike aktuale dhe probleme shoqërore me cilat ndeshin punonjësit shëndetësor, por sigurisht që edhe nuk mund të anashkalohen. Unë, si që pat edhe publikisht, i ftova, dhe që përpos që Ministria Shëndetësisë e ka obligim të ofroj mbrojtje shëndetësore qytetarëve, ka për obligim që të ofroj edhe me kushte dhe të vlerësoj punën atyre që ofrojnë këto shërbimet shëndetësore, që pra kërkova dhe i ftova që bashkarisht të ofrojnë zgjidhje për segmentet e caktuara në shërbimet shëndetësore, në organizimin shëndetësor, por edhe në vlerësimin e punës të mjekëve, kështu që spakti ta zvoglojmë procesin e migrimit të kuadrëve mjekësor, dhe në këtë mënyrë ta mbrojmë gjithësisht ta ruajmë nivelin e shërbimeve mjekësore që ofrojmë, shërbimeve shëndetësore që ofrojmë në Republikën tonë. Mungote ndonjë gjë në këtë takim, ose si thjesht e vlerëson, dhe çfarë ka të thotë doktor Shaban Mehmeti, përveç që jeni drejtor, jeni edhe kirurg apo i fëmijëve, shumë çka keni këtu të thoni, nga se pa tema edhe nga fusha e pediatrisë? Në kongres janë të përfshirë përgjithsi të gjitha temat të mjekësisë, qofta jo primare, sekundare, sigurisht se ajo terciare. Është takim ku një takim i tillë profesional, ku takohen kolegë, udhëheqës të institucioneve, njërës që bëjnë politikat në Ministri të Shëndetësisë, në këtë rasë që ishte edhe zëvendës Ministri, kolegë nga Shqipëria, Kosova dhe regioni, që shkëmbejnë eksperienca të fushave të caktuara të mjekësisë, si që përmendët edhe ju, tashmë si përmendim të gjitha, shkëmbejnë eksperiencat e tyre, shkëmbejnë realizim të guidelines-eve apo protokolleve të caktuara të trajtimeve mjekësore në për institucione të caktuara të niveleve të ndryshme që përmendëm, dhe kjo ndikon në forcim të kapaciteteve profesionale dhe akademike të institucioneve të caktuarve dhe kolegve të caktuara, pavarësisht nga cili vend që vjen. Por, do të kemi parasysh edhe një gjë, që këto vlerësime, këto konkluzione të shoqatës në bashkëpunim që ka prezente edhe përfaqësues të shoqatave tjera si motrën, universiteti dhe regioni, do të ndikojnë në rritje të kapaciteteve profesionale, në rritje të shërbimeve më cilësore, dhe gjëja është ajo më kryesore, që është zbatimi i guidelines-eve dhe protokolleve të caktuara që është në interes të të sëmurit, apo ndryshe thënë që të tamë. Njën nga temat ky që do thoja ishte edhe çështja që ka të bëj me shërbime mjekësore për të gjithë në çdo vend. E me qenë se ju jeni sado kudo, një institucion, ose drejtori një institucioni që ka të bëj me parandalimin, apo jo, e smundjeve, si do i kishit shëruar, komentuar këtë qështje, nga se s'pom duket se gjdo qytetar, gjdo person, kur ka nevoj shërbime mjekësore, i ka aty për aty. Ashtu si që është pretendimi i gjithë mjekve dhe mjekve tanë, po edhe organizatës botërore të shëndetësisë. Keni ndë një sugjerim në këtë drejtim? Organizatës botërore shëndetësisë me motoja shërbim për gjdo këndë dhe në gjdo vendë, është obligim ligjor dhe natyror i çdo shteti, institucioni dhe shoqërie që t'i siguroj qytetari shërbime shëndetësore. Po duket se nuk jemi... Sistemi shëndetësor në Maqedoni, që ju e njihni mirë, kam përshtypje, është i organizuar në disa nivele, janë shërbimet primare shëndetësore, sekundare dhe terciare, të klinikave universitare, janë shërbimet stomatologjike dhe shërbimet farmaceutike. Tani, ne jemi në atë gjendje në përgjithësi që është të regionit, me problemet të caktuara, në munges të kuadrit, me ike të kuadrit në institucione private dhe jashtë vëndit, që kjo lënë për të dëshiruar dhe për cilë mesaj
tek policy makers, të njerëzit që bëjnë politikën shëndetësore, që sistemi shëndetësor duhet forcuar, që qytetari, duke filluar nga mjeku am, deri te shërbimet terciare, duhet të ketë akses gjithsesi, se është obligim ligjor i shtetit, forcimi i sistemit shëndetësor, qoftë ai periferik, qoftë malor, që lënd për të dëshiruar, për shumë ne kemi zonat të caktuara në nivel shtetit që nuk kanë mjek am. Pse të mos ketë mjek am? Zonat maluara për shumë në Malsi, të Sharrit, të Karadakut, zonat të caktuara tash mos i përmend të gjithë që ka deficit të mjekve am. Pastaj kemi shërbimet spitalore sekondare. Ku jo të gjitha shërbimet mund të merren? Ku jo të gjitha shërbimet mund të merren? Forcimi i këtyre kapaciteteve është në shërbim të qytetarit. Shteti ka obligim që qytetarit i kri shërbim. Edhe mjeku i caktuar, qoftë në të gjitha këto nivellet, është të obliguar që ti shërbej qytetarit, qoftë nga aspekti ligjor, qoftë nga aspekti human. Sistemi me të gjithë mangësit të themi që është, duhet forcuar. Ishte apo nuk ishte rënd të organizohen dhe të ftohen 700 mjek nga vendet e rajonit, po edhe nga vendet pak më të largëta, dhe si i gjithë ky organizim, ky takim u organizua, do të mësojmë nga sekretari i përgjithshëm i Shoqatës së Mjekëve Shqiptar të Maqedonisë, Dr. Bekim Ismaili. Dr. Bekim, ishte rënd, definitivisht. Çdo herë duket ju jeni ai që mezi se ju zë për t'ju intervistuar, se gjatë gjithë kohës ende një andej këndej prapë më patët mundësi që tëftoni dhe të organizoni realizimin e këti takimi profesional të mjekëve të 23 me radhë, me atë që gjithë një vit e për viti poshtohet edhe numri të pranishmëve, dhe këtu si duket edhe tashmë nuk ka hapësirë edhe ku të qëndroj mjekët, dhe jo rastisht po vinë ndoshta edhe mrenda ditës së largohen. Po, se vdije, është e vërtet ajo që tha ju, do të thotë vite më vit vinë duke u rritur numri i pjesëmarrësve në takimet tona profesionale. Është e vërtet se është e rëndë që të organizohet një eveniment i katil, pasi që ju përmendët se numri është çdo vit në rritje e sipër, është vitet e fundit eveniment më i madh shkencor që mbahet në Republikën e Maqedonisë, nga të gjithë shoqatat tjera që janë profesionale, do të thotë në takimet tona profesionale numri është çdo vit duke u rritur sa më i madh. Përgatitjet fillojnë prej sot, do të thotë prej nesër, me ditën që mbaron takimi jonë i fundit, ne i fillojmë përgatitjet për takimet tona të ardhshme, të cilat janë tradicionale, për arsye se veç më gjithë e dinë se ne i mbajmë si zakonisht javën e fundit, do thot weekendin e fundit të muajt tetor të vitit të ardhshëm, vendin e kemi të caktuar, atë që përmendët ju do thot prenotimet bëhen brenda kohës, fillojnë 2-3 muajt përpara mbarvajtjes së takimeve bëhen prenotimet, hotelet gjithë që janë afërsi janë të veç të prenotuara, të mbushura, dikundit 650 kemi prenotimet të thot që janë të vendosur kolegë, duke mos i llogaritur kolegët të cilët janë nga Struga, nga Ohri, nga Dibra dhe nga Kërçova të cilët udhtojnë, po edhe të tillë kolegë nga qytetet tjera të cilët vinë vetëm pjesëmarrje ditore dhe kthehen përsëri në qytetet e tyre, do thot besoj se numri do të tekalohet mbi 708, ndoshta do të mbrihet edhe 800, se tani sa pa është një grup nga Shqipëria që kishin ardhur, të cilët nuk kanë qenë të lajmëruar, po ja që kanë kuptuar nga kolegët e tyre dhe janë të mirë se ardhur, po jo, do gjindeni si do. Për gjithë ne do të gjejmë vend dhe do të sistemojmë gjithsesi. Temat janë ashtu si që veç më dihen, kardiologike, tema shëndet për të gjithë shëndet të kudo, dhe tema të lira. Gjdo vit mundohemi që të bëjmë ndryshimin edhe të temave, të i kemi sa më profesionale temat, për edhe tema të lira të vinë në shprejhe edhe kolegët e rritë, të cilët sapo kanë kryer me studimet e tyre, të cilët kanë dëshirë dhe kanë nevoj të promovohen. Pastaj
është me rëndësi të ceki këtu firmat apo kompanit farmaceutike të cilat nuk duhet t'i emroj me emër se cila ka kontributin më të madh apo më të vogël, për ne janë gati se të gjithë njësoj, si vjetë i kemi gati 27 apo 30 firma farmaceutike të cilat marrin pjesë në mënyrat të ndryshme, qofshin ato që janë të me vendet e tyre me shtande, qofshin me simpoziume, qofshin apo vetëm me pjesëmarrje të kolegëve me kotizime dhe me pjesëmarrje, për arsye se ajo është politika e tyre drejtuese e kompanive farmaceutike. Në këtë mënyrë ndihmojnë edhe shoqatën apo jo për organizimin e gjithë kësaj? Po, ndihmojnë edhe shoqatën, edhe është një ndihmë e madhe pasi që ata i sjellin në të shumtën e rasteve kolegët tanë dhe shumica e kolegëve do të thotë mund të them mbi 90% nuk janë edhe të obliguar që të bëjnë shpenzime shtesë pasi që që vinë në përmjet të kompanive farmaceutike. Kënë postere bëjnë me videoabim, do të të me prezentim gati se oral para kolegve, kurse kolegët tjerë të cilët janë pjesëmarës pasiv, ato me vetë ardhjem të ne marin papkën ku e kanë edhe librin abstrakteve, edhe programën dhe materialit tjera ndimse, nga vetë abstrakti, ato nga vetë programa e gjenë vetën se cilën tem kanë dëshirë, cila tem do të zgjonë të atyre interes më të matë dhe ta jo tem sigurisht do të shkojnë dhe do të ndjekin, do të vizitojnë. Dhe gjitha këto publikohen apo jo në... Të gjitha temat pas ta i kemi në librin abstrakte, kushtu që aj që dëshiron mund t'i gjeje aty, e njëta është bë një avë për para, ne kemi një princip të punës që mundohemi gjdoher të jemi korekt me kret ata të cilët botojnë tema dhe me kret pjesëmarrësit që vinë neve të na vizitojnë, një javë përpara ne gjithë këta i nxjerrim edhe librin e abstrakteve, edhe programin në web faqen tonë të shoqatës, të cilat gjithçka nuk shkoi le, gjithçka nuk shkoi për mrekulli. Çfarë problemi do e kishit veçuar? Megjithatë ju jeni ai, domethënë organizatori jo vet normal, sa asgjë nuk funksionon vet, por megjithatë ju shohim juve gjatë gjithë kohës duke lëvizur. Po, e vërtetë se gjithçka nuk shkoi mirë, po tash ne ato i bajnë për vete probleme. Për publik, është një e vërtet se problemi kemi... Për ndonjë që doni të aveqoni dhe për ta dëgjuar edhe mjekët që s'kanë qenë prezent. Me prenotimi kemi pasur, do të thotë pasi që evenimenti mbahet këtu në Hotel Dream, që kolegët e dinë, më vite me ratë jemi këtu, kapacitetet e Hotel Dream janë deri në 350-400 persona. Dhe shumica kanë dëshirë që të vendosen këtu. Me qërë se nuk ka hapsira atë që mundësit, a ju ne përmendëm se numërin e kemi gati 700, për atë arsye kemi qenë të obliguar që me ko të bëjmë prenotimin edhe të hoteleve, kapaciteteve, ndimse që janë për rreth në kumës rrugë dhe për rreth qytetit. Dhe kështu pëm duke të paracet problem se cili dëshiron qëtë në këtë vend, por nuk mundet, dhe kështu pëm duke të shqetësim për juve pak, qëto vjetë? Po, dhe se është pak shqetësim me qenë se kolegët duhet është pak më lartë se Hotel Dream, kurse gjithë kohë ne jemi këtu bashkërisht, shoqërohemi, ndajmë mendime, kjo është ajo që... Unë do vazhdoj me deklaratat të kërbekim, faleminderit që ndatë kohë, dhe shpresoj se... Faleminderit që në ndjekni, vit për viti jeni aktive në takimet tona profesionale. Gjithësi ju në mundësoni këtë, naftoni para si që tash, dhe dëshironi tjeni pjesë e provitës, po edhe... Moderatoria jonë, ju në dëgjuat vetë, e lajmëroj para auditoriumit të përgjithshëm, se cili prej kolegve i cili ka dëshirë që të ndajdë një mendim, të ndajdë një... ndë një deklarat, ndë një dëshirë, ndë një... Sugjerim, kritik, pëse jo... Kritik, edhe kritik, gjithsesi, njemi të mirë se ardhë për kritika, lirisht të vinë dhe të emisioni juaj të shprehë. Dhe tani, shikues të ndëruar, juftoj që të ndiqni intervistën me dekanin e Fakultetit të Mjekësisë në UTH, më saktë doktor Kastriot Haxhi Regja, në cilin fillimisht do mundohemi t'i japim një vlerësim këtij takimi, meqense edhe jeni dekan apo jo, është era e parë që po merrni pjesë në këtë takim profesional të mjekëve, por si dekan i një fakulteti të rëndësishëm, atje prej ku domethënë tash edhe po dalin kuadrot e reja dhe më veç kemi edhe 3-4 gjenerata të kuadrove të reja të mjekëve apo jo nga po ky fakultet. Kjo është takimi 23 i shoqatës së mjekëve shqiptar dhe vetë numri të regon për një punë kolosale që është bë nga mjekët shqiptar në këto troje dhe takimet e këtila kanë disa misione të jo vetëm për cilja një urive dhe eksperiencës mes mjekëve, por mbi të gjitha dhe njohja e mjekëve mes veti. Unë personalisht si dekan i Fakultetit të Mjekësisë ndjej një kënaqësi të veçantë nga që ka 2-3 vjetë, më dhanë që në këtë shoqatë dhe në këto takime aderojnë edhe mjekët të cilët kanë dalë nga auditorit e Fakultetit të Mjekësisë të Universitetit Tetovës. Kjo për në është një kënaqësi e madhe dhe unë jam thelli bindur dhe shpresoj që numri tyre nga viti në vit do të rritet gjithnjë më shumë dhe ata do të kontribuojnë me eksperiencën, përvojën e tyre
në vazhdimësinë e kësaj shoqate dhe këtyre takimeve. Tani do shfrytëzoj rastin, t'ju pyes ose t'ju lutem një mesazh ose çfarë ju thot zemra juve tani si një dekan sa i përket gjendjes momentale në sektorin e shëndetësisë, aq më tepër për t'i inkurajuar edhe të rinj që të vazhdojnë, domethënë edhe më të tjerë, por edhe të qëndrojnë këtu në vend si mjek. E pastaj më merr mendja që në ndonjë nga misionet e ardhshme në Provita do ju kemi, domethënë në intervistë më të detajzuar dhe të zgjeruar. Tjetër do të kërcënoj edhe për mua. Tani politika shëndetësore janë politika shëndetësore ku fakulteti i mjekësisë ka shumë pak impakt në to. Megjithatë, ne si fakultet mjekësie përpiqemi që të nxjerrim gjenerata të ri mjekësh, dhe jo vetëm mjekësh, por edhe stomatologësh, farmaceutësh, infermierësh, fizioterapeutësh, që do të jenë të përgatitur që t'ju shërbejnë qytetarëve tanë. Ne tani më jemi gjenerat e vjetër, shumë shpejt një pjesë mire jona do dalin në pension dhe ata cilë do e marin, barën e ruajtjes së shëndetit të popullatës tanë, do t'jem pikërish këta student se do dalin sot nga fakultetin, nga auditoret e fakultetin e mjekësis në Universitetin e Tetovës. Unë ka kohë që jam i angazhuar në fakultet si pedagog dhe thjesht të regoj një përshtypje në time, sepse nga fakulteti i mjekësis dhe dhovës dalin me të vërtet kuadrët të përgatitura, kemi student shembullor, kemi student me cilat mund të krenohemi dhe cilat një pjesë të tire që kanë shkuar fatkesisht në përëndim, na bëjnë të krenohemi me ta. Eventualisht, a mendoni se studentët tanë kanë kushtet voleqme për të studiuar aty në Universitetin e Tetovës, nga se akoma, ose thënë më sakt, motikos kam qenë? Me se fakulteti mjekësis të Tetovës është fakulteti ri, ka shumë kushtet si të mungojnë, por ne shpresojmë që së shpejti edhe me këto ndryshimet e fundit politike që janë bë, do ketë një klim e cila nuk do në të favorizoj, por do të shëhë objektivitetin, realitetin që edhe ki fakultet të etablohet, ashtu si që jam etabluar edhe fakultetit tjera, dhe jam i bindur për atë që thashe dhe më parë, se ne do të nxjerrim mjek, stomatolog dhe farmaceut, infermiere, me të vërtet kualitet, me të vërtet të aftë, që të vijen në shërbim të qytetarëve tanë. Doktor Ferati, konkretisht cilën temë e trajtuat para kolegëve të juaj, të fushave të ndryshme të mjekësisë, duke filluar nga mjekuam e deri tek ekspertët e lëmive të ndryshme, dhe pse u përcaktuat mu për këtë temë? Do të filloj vetëm me çështjen që kishte të bëjë me 3D. Çfarë i vija ajo? 3D është ekokardiografi tridimensionale, ndonëse është një metodë e re e cila përdoret në diagnostifikim. Zakonisht përdoren software të më të avansuar të cilët bëjnë analizën e funksionit të zgavrave të zemrës. Në këtë rast ne kishim temë për sa i përket tromboembolisë pulmonale, ndonë të është një ndër smundjet me një vdekshmëri më të lartë dhe smundja gati më e paparashikueshme në kardiologji, e cilët deri tani nuk ka pas mundësi në një qasje aktive, por me aplikimin e fibrinolizës, aplikimi faktikisht diagnostifikimi i hershëm të këto raste mundëson zvoglimin e pasojave të randat, se kjo smundje i banë, dhe gjithashtu e bërnë edhe zvoglimin e vdekshmërisë, se cila ka qenë para shumë e nartë, po kurse me aplikimin e fibrinolizës, kjo vdekshmëri ka ra. Por duhet përsëri me thënë, do në të diagnostifikimi herë shumë është qëllësi i trajtimit. Këtu do me thënë, si duket popullata jonë, zakonisht gjithdo problem shëndetësore diagnostikon pak në fazët më të vonshme, jo në fazën e hershme, jo si do e kishit komentuar këtë dhe ku është roli i diagnostikimit të hershme dhe si mund të ndihmonin këtë drejtim dhe ndihmonin që do erë është i sukses shumë apo jo pastaj trajtimi? Zakonisht, faktikisht, diagnostifikimi hershëm është një mundësi për pacientin që të mundet të smundin që ta kalonin në mënyrë sa më të lehtë. Që do në thotë se nëse bëhet diagnostifikimi hershëm dhe pasojat e më vonshme të smundis janë më të vogla. Kjo smundi është do në thotë përsa i përket tromboembolisë pulmonale shumë jo specifike dhe në kushtet në qendret më të mëdha botnore edhe ka një gabime ose vonim në caktimin e kësaj situate për shkak të simptomeve shumë jo specifike të cilat kjo smundje i ka.
Simptome, ajo është shumë jo specifike, ka një lodhje, një tahikardi, të cilën çdo njeri e ka, është një ndër rastet më të shpeshta e cila jep vdekshmëri tek gratë gjatë 7 zanis, ndër gjatë lindjes, trombembolia pulmonale, për shkak një hiperkoagulabiliteti që si të paracitet, dhe teme paracitjes faktikisht e teme si me ka qenë aplikimi ose përdorimi i ehokardiografis dhe 3D ehokardiografis në diagnostifikimin e hershëm të kësaj smundje, me qëllim që të më vonë që të zvoglone dhe pasojat të cilë kjo smundje jepë. Si dhe kush më sakt vendosë se duhet të bëhet kjo mënyre analizave, se zakonisht apo jo, trajtojme të mjeku am, të internisti, a duhet do një shenjë kryesore të kemi që dvim dhe ti nështrojmë i kësa analize? Jo. Apo është një smundje? Jo, kjo është një smundje cila shumë e randë dhe cila ka një vdekshmëri jashtëzakonisht nalë dhe duhet të tregohet as një smundje akute. Faktikisht është bëhet fjalë me një situatë smundje cila shumë shpesh shkon me një gjendje të shokut. Nëntë këtu bëhet fjalë për smundje të cilat janë një smundje cila ka një vdekshmëri shumë të lartë. Dhe më paraqë kjo i diagnostifikim bëhet vetëm se në institucionet të cilat kanë mundësi që të bëhet diagnostifikim të kësaj situate, nuk mund të bëhet nëpër ambulanta private, për shkak se gjendja e këtyre pacientëve nuk jep mundësi që këto pacientë të trajtohen në ambulanta. Por, vlen të theksohet se me anë të këtij punimi dojmë që të themi se edhe mjekët primar kanë mundësi tek pacientët të cilët kanë një rizik më të lartë për trombembolin pulmonale, këtu mendojmë për pacientët të cilët kanë pas tromboza të kambëve ose elemente tjera, duhet të mendojnë për këtë komplikim në rast se kemi një pacient i cili vjen me një dobësi të pashpjegueshme, me një dhimbje gjoksi, e para praktikisht ka pas një tromboz kambe, atë duhet të mendohet për këtë situatë. Në rregull, doktor, ju jeni kardiolog, patë temën e juaj nga fusha e kardiologjisë, këtu patëm tema nga fusha e pediatrisë, ginekologjisë, et mjekësisë primare, kështu me radhë. A ka ndonjë të cilën do e kishit veçuar, ose a mendoni se vlen të theksohet dhe do tjetë mjaftë? Temat kanë qenë janë të qelluar si pas jush apo jo? Janë shumë të qelluar, për shkak se temat ishin shumë të me patologji të ndryshme. Për shembull, profesor Beiqi kishte një temë që ishte mjaft interesante për miokarditet, e cila është gjithashtu smundje mjaft e rrezikshme, gjithashtu edhe profesor Haji Rexha, kishte një temë mjaft interesante e cila ishte e lidhur me kollën si element. Kolla duhet me të vërtetë duhet të trajtohet, për shkak se në kohën e fundit ekziston abuzime të kollës. Ka çdo fëmijë i cili ka kollë kënë nuk mundet që të ikën nga antibiotik. A kjo kollë mund të jetë në bazë të punimit të asaj nga prej natyrave të ndryshme. Gjithashtu kishim disa raste ose prezentime të raste në spitalin klinik i Tetovës, intervenca perkutane të cilat janë bënë në spitalin klinik i Tetovës, të cilat janë të lidhura me kardiologjinë, intervente që do të thotë se temat kanë qenë si dhe një temë mjaft interesante nga Kosova, e cila është e lidhur me do hormone adiponektina, e cila është një ndër prekursor për aterosklerozën. Do të temat kanë qenë mjaft të qelluara, po kanë qenë mjaft të qelluara. Një nga temat të cilat me të vërtet më provokuan t'i dëgjoj dhe gjithsesi ta marr mjekën dhe të realizojmë një bisedë të shkurtur është edhe ECI ose SIDA, se cila është gjendja momentale në vend me këtë smundje vdekjeprurëse infektive, do mësojmë nga epidemiologa doktoresha Lulzime Bajrami. Doktoresha, jeni ligjëruese në këtë takim me temën SIDA apo ECI, por detajet normal se ju do na i publikoni. Po, pa tjetër, unë zgjodha këtë temë për këtë simpozium, mendoj se është shumë e rëndësi që të njoftohen të gjithë mjekët me numrin e rasteve të reja që paraqiten për ditë më tepër, me qenë se ne në rajon nuk mund të themi se jemi me një numër të madh të HIV sidës, mirë po me gjitha të shkojmë nga dalë sigur të them unë, për shkak se për çdo vit kemi ndryshime në numrin e paraqitjes të smurve dhe të infektuar me HIV sidën. Cila është gjendja momentale? Çfarë thonë statistikat ose hulumtimet e juaja, ose megjithatë keni hulumtuar apo jo edhe me po unë kam marrë këtë temë që nga fillimi i paraqitjes së rastit të parë të sidës gjithësisht HIV-it që ka qenë viti 1987 dhe rasti parë i vdekjes në viti 1989, do me thë një periud 30 vjeqare,
që deri tani numri i përgjithshëm në total, mendoj edhe HIV edhe me AIDS që janë të infektu, është 388. Prej këtyre, deri ka viti 2006, kanë dominu marrëdhëniet heteroseksuale për shkak se dije se si është përcjellja e SIDA-s. Mirë po, nga viti 2006 e këndej, ndryshon pak situata për shkak se na paraqitet në grupet e homoseksualve të cilët është në rritje numri i HIV infekcionit të ato dhe të personat të cilët përdorin drogën dhe për shkak të shiringave të njëjta që ato përdorin për shkak jo mjeteve adekuate dhe kemi një rritje më të madhe për çdo vit e më tepër, domethënë deri në këtë moment, mendoj për këtë vit 8 apo 9 raste i kemi. Nuk i kam gjithë dhënat e sakta për këtë vit, mendoj vitin 2018, mirë po në total numri është 388 dhe numri dominus është më tepër meshkuj se sa femra. Kemi pak, më pak fëmi, kemi që kam marë ecin dhe me thënë nga nëna, edhe nga droga që kam përdur, mendoj, është edhe ende numri është i vogël, mirë po me gjithë atë është në rritje. Eventualisht, nëse se cili prej neve përbalet me ndonjë problem shëndetësor, për herë të parë trokasim në derën e mjeku ta. Do me thënë, mjeku am është aji cili fillimisht na informon, diagnostikon do një problem, po thjesht edhe na sugjeron se si dhe ku të trajtojemi më të tje. Të pranë me e kam edhe doktor Florim Osmanin, mjeka, i cili do na fsharon ose thjesht do na jep një vlerësim rreth këti takimi, sa është këtë takim i rëndësishëm për ju si mjeka, këto tema për cilat trajtojen, sa jeni do me thënë ju kyqur drejt për drejt, sa ato i pranoni ato tema dhe eventualisht keni pyetje apo jo, ose probleme për cilat kishit dashur, do me thënë, ti trajtoni këtu në këtë intervjistë të shkurtur në emisionin Provita. Ne si mjekam, me të vërtet, ku thate dhe ju se pacientët për herë të parë në trokasin ne në derë, edhe na munduemi me gjithë fuqitë tona që i kemi, me gjitha dijet tona që të shërbejmë pacientin në mënyrë sa ma të durë. Unë personalisht do të thotë 24 orë janë shërbim pacientëve të mi. Mirë po regulativa shëndetësore, disa gjona na i kufizonë dhe na jemi detyruar që shembull pacientët për një gjonë shumë banale të dërgojmë të mjeku specialist për një analizë, për një kompjuter, për disa gjonat e cilat ne mund vetë të bëjmë ato gjona. Mirë po për këtë shkak që na dërgojmë edhe pacienta shumë të mjekë tonë për gjonat e cilët neve Ministri e Shëndetësisë në i kufizon, edhe mjekë specialist po kam probleme, po shkaktohet të lovi në ordinancat e tyre, në klinikë, sidomos edhe në terciare, kështu që duhet, mendoj se është koha e fundit që në Maqedoni të fillohet prej primare, sekundare, terciare, disi të regulohen disa gjona, me gjithse në fillim para disa viteve me këtë terminin, Termini im, filloj funksionimi ashtu si funksionoj, mirë po nuk e mbajtën ashtu sa duhet, tash ka fillu edhe degradimi, edhe karteleve elektronike mo nuk po vlejnë. Duhet të mbalafaqohemi me problemet ndryshme, sidomos administrative. Në regull. Doktor, jeni nga Hotla, do me thënë fshat në Kumanov, rrethinën e Kumanovës, komuna e Likovës. Si dhe sa ju aty mundeni, do me thënë, ti ip një shërbime cilësore në gjdo ko pacientëve të ju, e që më tepër kur e logaritët si vend rural apo jo. Në këtë drejtim, një nga motoj e Organizatës Botërore të Shëndetësisë të cilën dhe me cilën po thirret edhe vetë shoqata e mjekëve shqiptarë të Maqedonisë, është shërbime cilësore për çdo kënd në çdo vend. Sa është kjo reale? Dhe sa ju mjekëtan po bëni çmos që spaku ju si mjekam të jeni më afër qytetarëve? Shif, fati ime është që unë punoj shembull kam ordinancën time private, edhe punoj në vendin ku edhe banoj. Kështu që mundohem, ju thash edhe në fillim se 24 orë jam shërbimin e tyre. Edhe pacientët besoj që janë të kënaqur me shërbimet tona. Mirë po, thashe dhe më parë, se ka dhe më parë, se me të vërtet pak Ministria Shëndetësi, shteti si shtetë, du të në mundësoj e disa gjonra pa
pak më advoliqme për neve. Për thoni disa, mundet ndë njerën të përmendi, se për ndryshe mund të... Për shembol, komuna Likovës, shembol 35.000 banor, nuk ka drejt të ketë laboratori. Dhe më thonë, nuk ka laboratori, a i ka të drejt, për nuk ka laboratori. Keni kërkuar ju? Une personalisht kam kërku, dhe më kanë thonë se është mbylla e kvota e Ministri Shëndetësisë, ku japën lejet për laboratori, dhe kështu që pacientët tanë, pa morë parasysh se ne për një analizë shumë thjesht, shumë vogël, një pasqyrë gjako, do të shkojnë Kumanov 12 km. E ati logariti shpenzimet të cilat i bojnë pacientët. Ta shë edhe me Ministria Shëndetësisë, jemi detyruar edhe prej fondit shëndetësor të bojmë ato qëllime që i kemi, që preventive, edhe ato pacientet janë detyruar të japin gjakun, urinën, disa gjona të bojmë. Analizat primare. Ato të besoni sa ato kushtojnë edhe jemi në hal me pacientet, për shak se me të vërtet, çështja ekonomike dihet si sa është Maqedonia dhe pacienti i kushton, pasi sa i thot doktor, unë jam i shëndoshë mirë dhe nuk ka në të vajmë analiza, për kupton, Ministria e Shëndetësisë në nënën tjetër dhe fondi shëndetësor na detyron ato gjëra të bëjmë, kështu që hasim probleme ndryshme. Mirë, për kujt ceket se i përket pacientëve me të vërtet, sidomos komunën e Likovës, ka nevojë për investime në këta aspekt, sidomos laboratorike, disa gjona diagnostifikuese, për shkak se nuk kanë numër i vogël i banorëve atje. Pjesëmarrës në takimin profesional të mjekëve ishte edhe përfaqësuesi i Odës së mjekëve, më saktë nën kryetari i Odës së mjekëve, doktor Ilber Besimi, me cilin domethënë gjithashtu do të bisedojmë rreth jo vetëm rëndësisë të këtij takimi, po edhe konkluzioneve që u sodhën dhe sa dhoma e mjekëve do i merr parasysh kërkesat e shoqatës së mjekëve shqiptare në Maqedoni. Domethënë ishte kënaqësi të marr pjesë në këtë eveniment të ynin të shoqatës së mjekëve shqiptar. Unë si në cilësinë e zëvendës kryetarit të Odës së mjekëve tani përfaqësoj Odën, por gjithsesi jam pjesë e kësaj shoqate dhe jam në një farë mënyrë një koqir në të njëjtën kohë. Por gjithsesi është për të shënuar momentin se kjo është një eveniment më i madh mjekësor që mbahet në Republikën e Maqedonisë dhe me një karakteristikë shumë interesante nga gjithë evenimentet mjekësore tjera, shkaku se është multidisciplinar dhe përfshin shumë grupacione të mjekëve të gjithë niveleve të mbrojtjes shëndetësore. Dhe mu për këtë është interesant dhe i mirë për këmbimin e mendimeve dhe problemeve që ne i hasim si profesionistë mjekësorë në përditshmërinë tonë. Dhe kuptohet përveç temave që profesionale dhe këmbimit e mendimeve profesionale që bëm në këtë takim dhe prum konkluzione për veprime dhe drejtime në veprimtarinë tonë shëndetësore të më të tjeshme, gjithsesi diskutuam në si kolegë edhe për probleme që i hasim në përditshmërinë tonë dhe gjë që na jep neve si informacio dhe mjekve mundësi që të marrëm akses dhe informata nga të gjithë nivellet drejt për drejt nga ata që janë të kyçur në mbrojtjen shëndetësore të pacientëve dhe në këtë mënyrë ne si përfaqësues të tyre të esnafit mjekësor të bëjmë të shtrojmë autoritetin tonë, të shtrojmë trusnin tonë në për organet gjeqse shëndetësore si Ministria e Shëndetësisë, Fondi Shëndetësor e kështu me radhë. Gjithsesi, edhe në gjithë këti diskutimi, takimi këtu që ne një numër jashtëzakonisht impozant të mjekve që mori pjesë nga gjithë specialitetet e veprimeve që janë në rajon, problemi kryesor që u has dhe u detektua është domethënë emigrimi i punëtorëve shëndetësor dhe është evidente se ai problem ekziston gjithandej në gjithë rajonin, kuptohet edhe në Evropë, por tek ne është pak më i shprehur dhe japim si opinion se në këtë mënyrë neve do të na paraqesë problem për të mirëmbajtur sistemin shëndetësor tonë. Ne nuk mund të ndalim, jemi të vetëdijshëm se këtë dukuri nuk mund të ndalim, por së paku ta paksojmë dhe ta bëjmë në një nivel minimal. Dhe kuptohet, këtu duhet të bashkëpunojmë bashkë gjithë shoqatat, ekspertë të mjekëve në Republikën e Maqedonisë, bashkë me Odën e mjekëve, dhe kuptohet në të arrijnë deri në një vesh të mirë, apo në një akces për të ndëgjuar nga Ministria e Shëndetësisë.
Siç teksuam edhe më herët, në këtë takim patëm dhe takuam edhe mjek nga vendet e tjera, por tani do të intervistojmë doktor Premtim Rashitin, kardiolog nga Kosova, me cilin do flasim fillimisht për rëndësinë e këtij takimi profesional të mjekëve, pjesëmarrja e tij këtu dhe gjithsesi për temën e cila kishte të bëjë me hulumtime, me studime apo jo, nga fusha e kardiologjisë. Doktor? Po, faleminderit për pyetjen. Në takimin profesional mjekësor i cili është duke u mbajtur në Struk, kam qenë pjesëmarrës edhe unë nga Kosova, gjithsesi nga Qendra Klinike Universitare, Fakulteti i Mjekësisë, Universiteti i Prishtinës, dhe këtu kam pasur një temë e cila është ligjëruar, e cila ka të bëjë me smundja e arterieve koronare, adiponektinën, si dhe pointimi i gjensinit. Por, për posë të temës, ne kemi pasur e kontakte edhe me mjek tjerë nga Macedonia, Mali, Zi, gjithë regionit për rreth, dhe kemi shkëmbyrë edhe ide tona. Saj për këtë temës time, e cila ka të bëj me smundja arterieve koronare, ndonë se dim që smundja arterieve koronare janë të shpeshta dhe trendi tyre është duke rritur, sidomos në vendet në zhvillim, unë kam prezentuar punimin tim i cili është mirëpritur dhe në kuadrë të këti punimi kemi... Konkretisht, çfarë patën në rastin të dëgjojnë? Për adiponektinën, e cila është një hormon i cili ka një uri, mirë po jemi duke i trajtuar edhe më tepër dhe duke informuar edhe pjesëtarët gjithsesi fushën mjekësore lidhur me adiponektinën dhe ndikimin e saj në pllakën aterosklerotike, gjithsesi smundja arterie koronare. Unë kam bërë një hulumtim lidhur me smundja arterie koronare, me gjensinin, pointimin dhe adiponektina, dhe në kuadrë të saj dhe kemi dalë me disa rezultate të cilat lën vend që hulumtimet të bëhen edhe më tutje. Ndonë se kjo ka qenë një ndër hulumtimet e para, mund të them, pa ndonjë hezitim, po këti lloj cili është bërë në Kosovë, për regionin nuk kam kompetent, po për Kosovë dhe më dhënë është e para cilën e kam bërë. A na sharoni pak më me një fjallor pak më të kuptueshëm, para se gjithasht për mu, se qëfar konkretisht jeni duke hulumtuar, e dim se për këtë qështjet me problemet e zemrës, por me gjithat këto hormone që po i përmendni, dështë ajo të gjithë për mundemi mi kuftu, të dim për qëfar problemi shëndetësor bëhet fjalla, mund të shqaroni pak e... Pa tjetër, si që potencuam edhe ma erë... Që mjetë të sigurisht dhe ju kuftojnë, po jo edhe ne si masenger. Në kuadër të smundjeve të arterieve koronare, trendi i paraqitjes e këtyre smundjeve është shumë i madhë, është në rritje sipër. Dhe ky hormon i cili vepron kryesisht në pllakën aterosklerotike, gjithsesi ka veprim antiaterosklerotik me mekanizmin e saj, ndihmon pacientët që të zvoglohet numri i rasteve me smundje të arterieve koronare. Ndonë se hormoni si tillë është zbuluar relativisht vonë, në vitin 1995, ndërsa trajtimet apo përdorimi i saj, gjithsesi hulumtimet janë duke u bërë në bërje sipër. Kështu që një prej këtyre gjërave edhe unë kam hulumtuar me mundësit tona, cilat janë ndonëse me mundësit private, pa ndimes pjesës tjetër, të shojnë dhe me thonë edhe ne të kontribuojmë sa dhe pak në pjesën akademike, shkencore, mjekësore. Dhe të mund të veprojmë... Si u pritë këtë temë nga kolegët e juaj këtu në këtë takim, dhe patën do një reagim qoftë me pyetje, qoftë do një... Po i falenderoj shumë se vetë fakti që në momentin e parë e poentuan pjesën e temës time si shumë interesanti, më gëzoj fakti që du me dhënë është një teme cila vlenë të inkurajohet edhe më tepër edhe të hulumtohet, dhe më ndej po ata rastin edhe të ashtjelojnë në kadrë të ligjëratës aty edhe të i tregoj gjitha ato pikpytja apo interesimet lidhur me këtë temë. Për shkak se po potencoj, për shkak se është një temë relativisht e re në pjesën apo në regionin tonë. Edhe ajo ishte një prej arsyeve ku e zgjodhe kurishtin edhe të mjekve. Eventualisht do një simptomës, do një detaj që do na bënte me dije se kemi ndoshta një problem të këtij shëndetësor, është gjendje shëndetësore, është problem apo smundje? Kjo është po smundje arterie koronare, është smundje ku po potencoj, është smundje me trend pozitiv të rritjes
cila në të cilën ndikojnë shumë faktor, duke filluar faktor. Një prej tyre, por janë edhe faktorët gjenetik, duhani, jeta sedentare, domethënë gjitha këto ndikojnë në paraqitjen e kësaj sëmundje. E në kuadër të saj ne kemi filluar të hulumtojmë edhe për pjesën e këtij hormoni adiponektinës se si të mund të zvoglohet rastet me këtë sëmundje të artereve koronare. Gjithsesi si mund të ndikojmë në të ardhmen. Kjo besoj që do të ketë edhe hulumtime edhe më të detajuara lidhur me këtë problematikë, e cila është një problematikë e cila ka nevojë për një hulumtim më ekipor edhe më të standardizuar. Një nga kolegët e juaj do e ndjek në emisionin sigurisht edhe do e dëgjoni tha se zakonisht mjekët nga Maqedonia i ftojnë mjekët nga Kosova, Shqipëria në kongreset të këtilla, ai është kardiolog me emën këtu në vend, po sikur disi ju porositi përmes këtij emisioni se është mirë që edhe ju kosovarët i ftoni mjekët tanë nëse eventualisht organizoni ndonjë takim kështu. Si funksionon? Do e keni parasysh tani të tjerë, jeni kardiolog nëse veç e keni shoqatën apo jo në Kosovë. Sa do të bashkëpunoni dhe sa ju do të ftoni kolegët e juaj nga Maqedonia? Po për ta theksu këto, A do të ndikoni, keni rastin? Unë kom pas këta tashën për rjetë me e-maila, jo që më ka ftuar ndokush, por do me thonë e kom shprej interesimin tim që sa do pak të kontribuoj dhe në shkencë me ato mundësi tona dhe e kom dërgu pjesën e ligjëratës në kuadrë të takimi profesional mjekësor dhe mandja është pranuar me gjithë dëshirë. Sa i përket kontakteve, ato kontaktet janë të hapura, nuk ka vend për diskutim, ato domethënë dyert janë të hapura në qofë në Maqedoni, qofë në Kosovë, si dhe në regionin përreth, për shkak se këto përpos që mundësojnë të japin informacion lidhur me shkencën, domethënë edhe lidhin, gjithsesi takimet na njoftojnë dhe dikon kemi edhe ide cilat mund të funksionojnë së bashku. Ajo është pjesë e pandalshme, pjesë e përbashkët, dhe më thonë do të funksionojmë si një tërsi në që se dëshërëm të ecim para. Doktor, faleminderit që ndatë kohë, di se jeni edhe ju i angazhuar qoftë me ligjërata, po qoftë edhe me dëgjimin e ligjëratave të kolegëve të juaj, apo jo, nga se këtu jo vetëm nga fusha e kardiologjisë kemi edhe ligjërata të tjera, unë ju faleminderit që ndatë kohë. Faleminderit shumë për intervistën edhe për pjesëmarrjen e juaj dhe për cilën e këtij evenimenti shumë e rëndësi, si për stafin mjekësor, ashtu edhe për popullatën e gjerë. Ndoqet edhe intervistën e shkurtur me kardiologun nga Kosova, profesor doktor Premtim Rashitin, me cilin mësuam edhe ne paka shumë për një studim, hulumtim, që ndoshta edhe rallë herë kemi ndëgjuar për të, por shpresoj se, do me thënë, mjekët të cilit ndëgjuan këto ligjeratat të ti, këtë hulumtim dhe studim që cilin e prezentoj, do të mësojnë mjaftë shumë e ne ngelemi këtu për të marrë deklaratat të tjera, pra që ndroni me provitën. Ky takim profesional i mjekëve shqiptar nuk do ishte i plot pa mjekët nga Lugina e Preshevës. Këtu pranë kemi edhe kryetarin e shoqatës së mjekëve të shqiptar normal të Luginës, doktor Beqir Nuin, nderimet e mia dhe mirë se u takuam sërish. Shpresoj se edhe si vjet keni çfarë të thoni në aspekt të këtij takimit, e duke marrë parasysh faktin se edhe ju jeni një shoqatë e re dhe më merr mendja se kjo përvojë do ju ndihmon mjaft shumë në organizimin e aktiviteteve të tilla edhe tek me mjekët e juaj. Pa tjetër, faleminderit shumë. Është knasi gjithnjëherë që jemi këtu, ne vim rregullisht ka vite, edhe është knasi shumë e madhe, këto janë takimet e 23-ta me rallë, me shumë knasi vim, në kanë mirë pritur, në kanë ndihmuar sidomos formimin edhe në rrugtimin e shoqatës tonë, në kanë ndihmuar gjithë antarët e shoqatës të mjekëve shqiptarë të Maqedonisë, posaçërisht duhet të përmendi profesorin Elezin, kryetarin dhe doktor Shenasi Jusufin, cilin ne kemi paka shumë edhe vendas edhe i cilin ne kanë ndihmu shumë. Gjithsesi knasi çdo herë që jemi, është knasi se takon kolegët, ndëgjon tema të ndryshme, ndëgjon tema aktuale, të mrira aktuale, të cilat gjithsesi na ndihmojnë në profesionin dhe në përditshmërinë e punës sonë. Sa këto tema në fakt që po trajtohen këtu në këtë takim, mendoni se janë të zgjedhura ashtu si që duhet dhe i keni apo ju edhe ju problemet e njëta deri dikun? Sigurisht që i kemi problemet e njëta, gjithë ka paka shumë janë këto problemet të cilit nga përcjelit, mos tem në të gjithë Balkanin, ndoshta,
Tema kishte mjaft, kishte shumë tema interesante, po secili me atë interesin ose në atë pjesën ku ai ka interes e gjen veten, e gjen diçka në ato tema. Kështu që ato janë tema interesante, tema me shumë kuptim. Secili do ta gjejë veten në ato tema, secili do të ndëgjojë diçka të re, po ndoshta ato të vjetra të cilat do të përsëriten dhe do të krahasohen me të arriturat e reja. Shikues të nderuar, ne jemi në mesin e mjegëve, gjithnjë më tepër po rritet numri i tyre dhe besoni se në një mënyrë apo tjetër edhe ne si ekipe kemi pakës vështirë t'i ndajmë, t'i nxjerrim nga ligjëratat e ndryshme këtu në Struk, por do të tentojmë që sado kudo dhe aq sa mundemi të sigurojmë intervista me mjekët e fushave të ndryshme. Pra qëndroni me emisionin Provita, vjojnë edhe intervistat e radhës. Të shofin të një sisi mjekët Dibran, në fakt drejtori spitalit Dibrës, doje vlerëson këtë takim dhe qëfar është ajo që donë të ndanë me shikusit e Provitës në aspekt të ti takimi, po pse jo edhe ndonjë eventualisht ndonjë risinë se ka? Sa e takon në shoqata mjekë shqiptar të maqinisë, me të vërët ka e me hapa shumë të mëdheja, bitë gjitha në këtë meshë mjek shumë të ri, edhe numri e tine dita ditës po zmalohet. Mjekët Dibran, më vjen mirë që në kuadrë tonë janë inkorporuar tash mjekë të cilat na vinë nga Fakulteti i Mjekësisë të Tetovës i Tiranës, mande nga ana prishit gati Fakulteti i Mjekësisë të Tiranës dhe i Shkupit. Besoj se në të ardhmen edhe mjekët tonë të inkorporohen me tema të ndryshme, mbasi tash është edhe mosha time që duhet të tregohen edhe ardhmëria time fundi për një shpenzim të ardhshëm gjithsesi ose për punime. Çka ka tre nga spitali i Dibrës, apo duhet ta vizitojmë për të parë? Motis kemi qenë. Është mirë që të keni një vizitë në Dibrë, gjithsesi në spitalin e Dibrës, mbasi kemi disa novitete. Noviteti i parë është se sipas qeverisë u bë bashkimi i spitalit të përgjithshëm me shtëpinë e shëndetit dhe morë statusin si spital i përgjithshëm me veprimtari të zgjeruar. Këtu pari dita ditës mundohemi si të bëjmë përmirësimin e mjekëve mandilbardhëve, të cilët janë stubat e këtij institucioni. Dhe besoj që brenda kohës do të fitojmë tash kemi të dhënura nga Fakulteti i Mjekësisë së Tetovës, që deri në vitin e ri do na vinë edhe në 4 mjek të ri, edhe deri diku do kompletojmë dhe do bëjmë një projekt program, sidomos për çështjen e specializimeve. Dritor, faleminderit, shpresoj se Provita do ju viziton dhe do shohim më gjerësisht. Edhe ju presim në Dibër. Sa mjek nga Dibër erdhët? Momentalisht jemi afër 30 e diçka mjek nga Dibër që kemi ardhur sot, po atë ndjekim kongresin ose gjithsesi simpoziumin e 23 të shoqatës së mjekëve shqiptar. Të dëgjojmë edhe doktoreshën Emilia Tanevska nga Dibra, e cila gjithashtu e ka mendimin e vlerë dhe vlerësimin sa i përket këtij takimi. Doktorke? Ден, мило ми е што сум денес меѓу на оваа средба, че си задоволство ми представува многу интересни теми. Më vjen mirë që jam sot në këtë takim. Është kënaqësi e veçantë për mua dhe kolegët tan nga Dibra. Ka shumë tema interesante për ne, të cilat shpresoj se do të na ndihmojnë shumë për diagnostikim të hershëm të smundjeve të pacientëve tan. Shohim tani shikues të nderuar se si mjekët tan ose mjekët familjar i komentojnë këto ligjërata, të cilat para se gjithash janë target mu konkretisht për mjekët am, nga se mjekët am janë ata të cilat shpesh herë duhet shofin ose të diagnostikojnë do një problem, i cili problem duhet të trajtuhet nga specialistë ndryshëm. Pra, sa këto ligjerata do të ndihmojnë në diagnostikimin dhe trajtimin e problemeve, po pse jo edhe qarkullimin e më të tjeshëm të pacientit për zgjidhjen e problemeve të tyre shëndetësore, shikuar nga këtë vështrimi një mjeku familjar, doktoresha Besa. Duke pas parasysh këta seminare që mbahen gati se çdo vit, po saqërisht ki vit është një pjesëmarje drastike e mjekve në gjithë trojet shqiptare që kanë ardhë të gjithë të na japin një edukim, një informacion për smundjet e shekullit 21. Në radh të parë ne si mjek familjar e kemi obligim dhe jemi të angazhuar fillimin, startin e çdo pacient i cili vinte te ne. Pastaj ballafaqohemi me jetën e përditshme të ative me çfarë merren, me streset, me smundjet dhe fillohet diagnostifikimi sa më i hershëm edhe rruga e cila do të merret se si ai pacient do të trajtohet, do të edukohet dhe do të arrijë te specialistët, të cilët do të luajnë edhe një rol ende më shumë se na që të vim në qëllimin kryesor të çdo pacienti.
Doktoresh, patëm një sër ose një palet temash të ndryshme. Cile është ajo temë për cilën mendoni se do me thënë do ketë shumë më tepër benefit për ju si mjek am në aspekt të diagnostikimit të hershëm të problemeve shëndetësore? Çka kishit veçuar? Unë kisha veçu tash edhe për momentin ishim pjesëmarrës të temës smundjes më moderne, diabetin, që diskutohesht nga ana ekspertëve tanë, doktorëve endokrinologë që janë të angazhuar në spitalin në Shkup. Ato ishin do këshilla, do urdhresa me të vërtet që se cili prej neve ka nevojt, duke fillu prej fazave më të hershme zhvillimit, prej fëmive, adoleshent, moshën më madhore derin prej qëri. Kjo ishte tema më speciale që në nevojitet për gjithë populatën edhe gjithë rrethin, njëherë edukimi, pastaj trajtimi, shërimi edhe suksesi më përfundimtar. Kaq person të shikues të nderuar, besoj se patët çfarë të shihni dhe si u realizua takimi mjekësor profesional i 23 me radhë shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë. Por edhe emisionin arshëm ne do ja kushtoj muk këtij takimi, duke falendruar shoqatën e mjekëve shqiptar që na ftoi, mori ekipin e Provitës dhe u kujdes për të dhe na mundsoi realizimin e këtij programi. Mirëmbetje deri të hënën e ardhshme.